Shëndetje, jam Arbri nga Dogo Nga Coaching dhe sot bashkë me Ulken do t'ju tregojmë shumë për një qafore që përdoret shumë në tregun shqiptar, por përdoret gjithmonë në mënyrën e gabuar. Ajo është qafora prong apo e njohur ndryshe si qafora me gjëmba dhe do flasim për mënyrën fillimisht se si vendoset tek qenë në Shqipëri dhe se si duhet vendoset realisht. Atëherë kjo është një qafore e gjetur rëndom në tregun shqiptar, dhe pikë së pari, ksetrat nga brenda të qafores janë të prera në mënyrë horizontale. Dhe cepat janë shumë të mbret, e gjë që mund të vrasë shumë qenin tuaj. Qaforet janë kryesisht standarde, janë një masi kjo dhe një masi tjetër medium large, kjo është extra large dhe një masi tjetër medium large. Mënyra se si persona që shesin në Pet Shop apo në klinika veterinare e prezentojnë pronarëve këtë, është duke vendosur në këtë mënyrë tek qeni. Dhe pak a shumë kjo është një varse e vendosur shumë afër krahërorit të qenit. Dhe kur vendosin litari, thjesht rrih gjithmonë litari dhe krijon presionin në përqaf. Ndonjëherë ka hapësirë këtu mbi dizingjire, ndonjëherë nuk ka hapësirë. Pa e informuar pronarin se si duhet vendosur dhe ku duhet vendosur qafore. Përveç se kjo është një metodë e gabuar e përdorimit të kësaj qafore, kjo nuk është as materiali dur dhe as mënyra dur se si prodhohet kjo qafore. Qafore do mira prong vin nga Herm Sprenger, që është një kompani gjermane që prodhon ato prej 1880-s në Gjermani. Dhe mund t'i gjeni online, mund t'i gjeni ndoshta edhe në tregun shqiptar, por nuk para kemi parë. Dhe mënyra se si vendoset dhe si vendoset se çfarë qafore ti do përdorësh për qenin tënd, nuk është duke e vendosur përpara fytyrës së rreth kokës, por është duke hapur ganxhët. Litrari lak që ne përdorim, prongu i dur duhet vendosur sa më lart qafës qenit. Drej brapa veshit, duke bashkuar halkat, të ku i preda. Pjesa bashkuese e mesit duhet jetë në mes të qafës, ngren lart në dy anët, dhe duhet ketë aq madhësi sa për të futur gishtat e tu midis ksetrave të qafores, prong edhe qafës qenit. Vendos litarin tek fundi i ganxhës dhe mund të shijosh shëtitjen. Kjo qafore nuk është krijuar që të përdoret me një litar të gjatë, nuk është krijuar që qeni të tërheqë, nuk është krijuar që qeni të qëndrojë larg teje, por është krijuar që qeni të shëtisë vetëm me një litar të shkurtër, për arsye se presioni që krijohet anash qafës qenit është shumë i madh. Dhe kryesisht kjo rekomandohet për pronarët të cilët janë në moshë të madhe, për shembull për njerëz të moshuar që kanë një qen të fuqishëm, për personat që kanë probleme me lëvizjen që mund të kenë bërë një aksident, për personat që kanë lindur me një problem nga lëvizja. Dhe duhet vetëm ta blini nëse ju rekomandon trajneri juaj dhe nëse ai ju ajo justifikon mënyrën se si përdoret dhe pse duhet përdoret tek qeni juaj kjo lloj qafore. Asnjëherë mos i besoni një shitësi apo një personi që nuk është kualifikuar si trajner dhe nuk ju justifikon dot mënyrën e dur të përdorimit jo të kësaj qafore, por të çdo lloj mjeti tjetër trajnimi. Në sajtin e Herm Sprenger mund të gjeni shumë lehtë një përshtatje se çfarë prongu, çfarë masie, çfarë gjerësie duhet përdorur për qenin tuaj, ndërkohë që kjo masi për shembull është për qenë që janë shumë leshatorë dhe shumë të mëdhenjë, si puna rasës e Saint Bernard që këtu në Shqipëri është shumë rasë rrallë, kurse kjo është një qafore që përdoret zakonisht për pastorët, për malinut, për rottweilerat, dhe kjo aktualisht në tregun shqiptar as nuk ekziston, sepse mendojnë që qafore të vogla, qafore e vogël është për qenë të vegjël dhe qenë të vegjël nuk përdorin prong. Qose shihni ndryshimet nga afër, qaforja originale Herm Sprenger prong i ka fundet tehet të rumbullakët, ndërsa qaforja jo originale gjetur në tregun shqiptar i ka fundet e mprehta, dhe nëse e prek anash të vret dorën, ndërsa kjo është thjesht shumë e butë edhe shumë e lehtë lëkurën tonë dhe sigurisht lëkurën e qenit që është më ashpër se lëkura jonë. Nëse keni një fizikan në rrethin tuaj shoqëror, shumë lehtë ai mund t'ju tregojë se si
ngarkesa në pikën maksimale këtu është 0 dhe ngarkesa në pikën fillestare këtu është maksimale dhe qeni ndjen presion vetëm në muskujt e qafës, që realisht janë muskujt më të fuqishëm trupit të tij dhe kështu ai mund të përballojë ngarkesën që krijohet nga presioni lojtarit. Atëherë unë do t'ju tregoj në dorën time shumë lehtë se si bëhet kjo shpërndarje ngarkesash. Tëra. Qëse këtu kemi lojtarin dhe tërhiqet me një fuqi shumë të madhe, shikoni se si ngarkesa këtu krijon shumë presion dhe më pak presion në pikën maksimale. Tani realisht lëkura e një njeriu është shumë më e dobës se lëkura e një qeni dhe sigurisht që ju nëse provoni këtë mund ta ndjeni pickimin, ndërkohë qeni nuk kurse ndjen pickimin, ndjen qeni ndjen thjesht presionin që krijon kontrollin në qafën e tij.